Labinoti u hap para banorëve me një rrëfim të sinqert dhe të ndjerë, duke pranuar se gjatë jetës së tij kishte bërë gabime të mëdha, sidomos në zgjedhjen e njerëzve që kishte besuar. Ai tha se shpesh kishte vepruar me zemër të hapur, pa kalkuluar dhe pa u mbrojtur, duke menduar se të gjithë kanë të njëjtën ndershmëri si ai. Kam qenë shumë i drejtë, tha ai, ndoshta edhe më shumë se sa duaj. Labinoti tregoi se kishte ardhur në një pikë të jetës ku kishte besuar aq shumë të njerëzit, sa kishte dërguar të gjitha paratë që kishte në shtëpi të një mik i tij, duke mbetur vetë pa asgjë. Ai e përmendi këtë jo për t'u viktimizuar, por për të treguar se sa larg kishte shkuar besimi i tij dhe sa thellë e kishte ndjerë zhgënjimin kur kishte kuptuar se jo të gjithë e meritojnë atë. Ai shtoi se, pavarësisht gjithçkaje, nuk ishte penduar për faktin që kishte ndihmuar njerëz. Kam ndihmuar shumë persona, tha me krenari të qetë, dhe këtë nuk ma merr askush. Për Labinotin, ndihma ndaj të tjerëve nuk kishte qenë kurrë strategji apo interes, por mënyrë jetese. Edhe pse disa e kishin shfrytëzuar mirësinë e tij, ai nuk donte të ndryshonte thelbin e vet. Banorët e dëgjuan në heshtje, sepse fjalët e tij nuk ishin të zakonshme për një lojë si Big Brother. Ishin fjalë që vinin nga përvoja reale, nga plagë që nuk shërohen lehtë. Labinoti pranoi se këto gabime e kishin bërë më të fortë, por edhe më të kujdesshëm. Ai tha se sot e kupton më mirë dallimin mes njeriut që të buzëqesh dhe atij që të qëndron pranë kur nuk ke asgjë. Ky moment tregoi një anë tjetër të Labinotit, jo si lojtar, por si njeri. Një njeri që ka gabuar, ka humbur, por nuk ka humbur vlerat. Në një shtëpi ku shpesh flitet për strategji, aleanca dhe fitore, rrëfimi i tij solli një kujtesë të fortë se jashtë lojës ekziston jeta reale, me sakrifica, besim dhe zhgënjime të vërteta. Dhe ndoshta pikërisht kjo e bën Labinotin të veçantë në sytë e shumë banorëve, fakti që, edhe pse është lënduar, ai ende beson te drejtësia. Lëndrimi dhe Eliona u ulën për të folur qetësisht për një situatë që po i shqetësonte të dy, sjelljen e Klodit dhe keqkuptimet që kishin lindur rreth tij. Lëndrimi filloi të shpjegonte ndjenjat e veta, duke e pranuar se disa gjëra që i kishte thënë Klodit nga fillimi nuk ishin bërë për t'u tallur apo për të bërë lojë, por thjesht si një shprehje e mendimeve të tij. Ai theksoi se fjalët e tij ishin thjesht të sinqerta dhe nuk kishin pasur qëllim të krijonin konfuzion. Eliona e dëgjoi me vëmendje, duke kuptuar se shpesh herë gjërat interpretohen ndryshe nga mënyra si janë thënë. Lëndrimi shtoi se Klodi kishte marrë disa nga ato fjalë si të dojë vetë, duke u përpjekur të japë kuptim sipas mënyrës së tij. Ai shprehu një pakënaqësi të lehtë, sepse kishte menduar se marrëdhënia mes tyre do të ishte më e thjeshtë, më e hapur, pa keqkuptime të panevojshme. Eliona reagoi duke treguar se gjithmonë kishte pasur dyshime se disa gjëra nuk po shkonin sipas pritshmërive të saj, por tani, duke dëgjuar lëndrimin, filloi të kuptonte që ndonjëherë njerëzit nuk janë gjithmonë siç duken. Po nuk qen ka ashtu djali siç mendoja, tha ajo me një ton reflektues. Ajo pranoi se ishte ndjerë e hutuar dhe ndonjëherë kishte bërë përfundime të nxituara, pa e njohur plotësisht qëndrimin dhe karakterin e Klodit. Biseda u shndërrua në një moment reflektimi, ku të dy filluan të kuptonin se Big Brother Kosova nuk është thjesht lojë e strategjive, por edhe test i perceptimeve dhe keqkuptimeve të zakonshme. Çdo fjalë ka peshën e vet, çdo interpretim mund të ndryshojë mënyrën si shihen njerëzit përreth. Lëndrimi dhe Eliona e kuptuan se për të ndërtuar një marrëdhënie të mirë me Klodin dhe me banorët e tjerë, duhet durim, vëmendje dhe komunikim i qartë. Në fund, ky moment u bë një mësim i vogël për të dy, se interpretimet e nxituara mund të krijojnë tensione të panevojshme, por edhe se dialogu dhe dëgjimi i sinqert mund të shpërbëjnë çdo keqkuptim. Biseda mes Lëndrimit dhe Elionës tregoi se, për te